Ndërmarje e përbashkët kriminale. Kjo është kryefraza se si Jack Smith, kryeprokurori specialës, u referohet në aktakuz Hashim Thaçit, kadri veselit Jakup Krasniqit e Recep Selimit, ish drejtues të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Se lufta e kësaj ushtrie nuk përkufizohet me krim, mbrojtja e ish presidentit u mundua ta dëshmojë në dosjen paraprake që dorëzoi të martën. Nuk ishte asnjë plan të përbashkët kriminal të UÇK-s. Komuniteti ndërkombëtar nuk do ta kishte përkrohur kurr. Kosova e pavarur nuk është më rezultati një lufte, të mbështetur nga aleatët ndërkombëtar për liri nga regjimi represiv dhe brutal serb. Në vend të kësaj, sipas ZPZ-s, shtetësia e Kosovës është rezultati një plani kriminal kompleks. Por që mbrojtja që qëndrojnë prapa Hashim Thaçit i mbështesin krejt dhënat e dosjes në prova, jo ndim, por veç pengesa u del prej zyrës së prokurorit të specializuar. Lista e dëshmitarëve të ZPS-s vazhdon të ndryshojë me ndryshime të rregullta dhe ZPS-ja do të fillojë të japë rendin e paraqitjes së dëshmitarëve vetëm në nëntor 2022. Përgatitjet e mbrojtjes ende pengohen nga aktakuza e redaktuar rënd dhe 96 dëshmitarë të ZPS-s mbeten anonim. Zbulimi i ZPS-s mbetet i paplot dhe 46.000 faqe me materiale të reja. Mbrojtja do ta ketë zorë edhe me redaktimet të pakuptueshme në krejt aktin akuzues, sidomos në shtojsa që dolën rrugës së procesit. E para se të niste dorëzimi i dosjeve paraprake ndaj katërshes në Hagë janë mbajtur 15 konferenca statusore, ndërkaq gjykimi pritet të nisë në fillim të 2023-s.